Dalja nga shtrati e përroj të fshatit Markatomaj në Lesh ka dëmtuar vareza duke rezikuar edhe zhvarrosjen e trupave. Kjo situatë si pas banorve është e përsëritur sa herë ka rreshe shiu dhe e fajsojnë se shkak është bërë mos pastrimi kanaleve kulluese nga njësia administrative. Ashtë bëkue për asyje me durinash. Ka bërë damti madhore, edhe kjo do bërë do spasur me skavator, kjo a pasur vesh me partin e punës. Asi herë s'a pasur, s'ka bu dorë kush nda asi herë. A s'ka hinë kur kush, kanë bërë jurë, baskia kanë bërë jurë, atje me ratë mi e finë më ju. Atje ka këtë jurë, ka dollë, në borë ka hinë kujta një më tonë. Ajo ma për faqet gjithë s'ka. Asi edhe i dhoj pasimi se pajin, vetëm shteti, shteti e për gjithë. Dejtë ashtë s'kam po kanë të nërhejtë të. Mërë së herë bjeshi. Në kanë bërë një 20 metra urë një atje, kanë blokua kanalin kryesor, e vjen të tanu, tanë proska si vjen prej malit, shkarkohet një aty. Bëllë këna bërtit për asë një, asë se tonin për një heshë bësas. Ndërko bashkja e Lezhës, duke shpërndare dhe një video në rrjetet sociale, shprehet se është ndërhyrë me njëherë për normalizimin e situatës.